Ariana, kjo ishte deklarata e Ramush Haradinajt. Tha që nuk i kam bërë PDK-s, më ka shohur një Kosovë kur jam bërë me hajnat e Frontës. Tani faleminderit shumë për ftesën. Vlerësoj që bashkëpunimi në politikë, por edhe ndarja bën me vullnet. Unë nuk besoj që bashkëpunimi i tij me Partinë Demokratike ka qenë i pavullnetshëm, po ashtu ka pas 90%, kështu që nuk është që zoti Ramush Haradina na ka nxjerrë neve nga opozita. Ka pas po ashtu 90%, po ashtu, po domethënë 90%. Po. 90. Po ashtu vlerësoj që kjo nuk është një deklaratë dinjitoze, është mjaft fyese. Me këtë deklaratë fyen ish bashkëluftëtarët e vet, fyen ish partnerët e koalicionit. Pse bashkëluftëtarët? Dhe me këtë... A mund të di pse bashkëluftëtarët? Sepse këta kanë qenë në luftë, të ajse të gjitha ta që kanë qenë në koalicion në atë kohë në Partinë Demokratike. Nuk kanë qenë në luftë, a nuk kanë qenë krejtë PDK në luftë? Jo, nuk është vërtit që krejtë PDK-ja nuk ka qenë në luftë, mirë po a i ka shoh bashkëluftëtarët e vetë, ka shoh ish partnerët e koalicionit, dhe me këtë nuk i, kjo deklaratë është mjafyse dhe nuk i bënder një liderit e partisë, po si do qoftë le të mbetë në ndërgjegjën e ti. Shkojnë, vazhdojnë të kenit një jetin mëndim ashtu si që tha Haradina Imbrëm? Nuk ka... Si subjekt? Nuk ka asë të një qëndrim tjetër që mundët me qënë ndryshe, sepse nuk ka thonë asë gjatë të re, edhe në ndërgjegjën e zotit Haradina ju në e plëcoj, edhe në qoftë se kalon, diçka mongu t'ja plëcoj ndërgjegjën e ti 100% duke qenë me të. Nuk ka thonë diçka të re, zotit Haradina, i përpos ajo që ka ndodhë në vitet e fundit në Kosovë. Dijet mirë filli, jenë organizu protesta lidhur me ato, po nuk është diçka pronë të e re, sepse ajo ka ndodhë dhe ajo është dëgju, ka dëgju krejt publiku, gjithë qytetarët e Kosovës që ka ndodhë ai fakt. Ndërka që lidhër me qështje në bashkëluftetarëve, e them kushtimisht se si kur të mos kishin qenë bashkëluftetarë, asni, deri sot, asni subjekt politik apo organizat tjetër që vepranë Kosovë nuk ka dalë para zotit Haradinaj për me mbrojtë luftën edhe qëllimet ti edhe bashkëluftëtarët e ti që kanë drejtu, drejtojnë dhe janë në subjekte tjera politike. Kurse për pjesën tjetër mbetet ta shohim, nuk ka pas asë një shamje, asë një fymje, ka të regu një realitet, mund tjeti i dhimshëm, mund tjeti ndoshta prekës për një diska po lidhur me qështjen pronto është zhvillu dhe procedur gjyqësore në gjykatat e Kosovës. Dhe rezultati asaj ka qenë se ka ndalë të pafajshëm, mirë po nëse na cilësën hajnat, nuk e kuptoj se cili është qëllimi që të qëndrojnë në qeverisje me hajnat, dhe cili është qëllimi që kërkën vot nga hajnat sot që të jetë në kryet e vendet si president.